Mëso me strehu, mëso me mrujt, mu kujdes, mu bo shpi mik pritse, për diken. Pse? Se në një këtë gjest që ti keme bo, keme të regu se mretnia e Zotit ashtë e pranishme në personalitetin tanë, në personin tanë, në situatat që ti të regon. Edhe pse je i vogël edhe i thjesht, ti je shaje gjallë dhe kësoj mretnije, edhe banu person që ushqen, që bashkëndon, që ngushton, që hap zemrën për gjithçka. Jepi dikujt atë bukën e mirësisë, bukën e përkujdesjes, bukën e një dashnie e cila te i kalon mi tona interesat e mi çdo gjë tjetër. Shkurtimisht, kupto se je fare vogël, krejtësisht e vogël, nuk një ton bota, je tharë mi thjesht, por ama, Zoti nëpërmjet tejet, e shfaq mretnin, e shfaq pranin, e shfaq krejt dashnin e vetë.